mekanizëm që funksionon. Presidenti Rugova dhe filozofia rugoviane në fakt ka organizue shoqërinë rreth një shteti edhe atëherë kur s'kishte shtet, pra ka ndërtu institucione edhe atëherë kur nuk kishte shtet, ka ndërtuar figura, ndarë detyra edhe e ka pa Kosovën në vizione të larta ku jemi sot të integruar në Bashkimin Evropian, partnere strategjike me SBA-n dhe ato dyrë që janë qelë shumë herët në fakt dhe fatkesisht kohët e fundit sikur po mshelen dhe në këtë rrezik që një pjesë e politikës tenton të mshil dyert të politikës në atë formë që të prish aleancat me partnerët tonë strategjik, kryesor. Unë e shoh si një rrezik për demokracinë, stabilitetin dhe prosperitetin e vendit tonë dhe rrjedhimisht duke bazuar edhe në filozofinë rugoviane, bashkë me LDK ne besojmë që do t'i mbajmë këto aleanca, do të forcojmë lidhjet me miqtë tonë, do të avancojmë në integrimin drejt Bashkimit Evropian, edhe do t'i japim Kosovës një qeveri edhe një politikë të re e cila është zhvilluese, jo bllokuese, e cila është përbashkuese, ashtu siç është në slogan, të bashkohemi, dhe jo përçarëse dhe linçuese. Pra, politika sigurisht kthy kohët e fundit shumë në një linçim, në një përçarje, në një si të thush arenë e dy luftimeve pa qëllime, por vetëm për baltosje të figurave dhe sigurisht harrua qytetari, dhe qytetari nuk është vetëm ai që pret një herë në vit në kohë zgjedhjesh që t'i hedhen ca mjete financare në për konto në mënyrë të pa organizume, kaotike dhe të pa planifikume, por është një qytetar dinjitos që duhet të përfshihet në Republikë dhe duhet trajtohet me dinjitet dhe unë besoj që është koha që të përbashkohemi rreth lidhjes demokratike të Kosovës, të kontribuojmë demokracisë në vend edhe të ndalim këtë përçarje.